Lumi ju kalon për skaj shtëpive, po ditën ndërkombëtare të ujit, nxënësit e fshatit Varosh e shënojnë duke protestuar. Prej vitesh, varoshasit ballafaqohen me kundërmimin e kanalizimit të qytetit, i cili derdhet pikrisht në këtë lum. Ata ankohen se me të dalë pranvera, nuk mund të qëndrojnë rahat as në përshtëpit e tyre. Ajo që asnjëherë s'u ndal duke kërkuar zgjidhje të këtij problemi, është mësimdhënësja ekologjisë Xhemile Rysha. Edhe kësaj radhe, ajo bashkë me ekologët e shkollës e Varoshit, defiluan rrugëve të fshatit, me porosit e tyre të shkruara në pankarta dhe letra vizatimi. Rysha thot se për çdo vit, situata po vështërsohet edhe më shumë. Ta kesh pasuri natyrore dhe mos ta shfrytëzosh, është mëkat për të gjithë, e sidomos për përgjegjësit. Po brengus, na pse janë gjithë këto mbeturina? Një nxënës tha arsimtore, tha, o bo, tha, sikur janë bo mbeturina simbol identitetit tunë shqiptar. Unë befasoj, ishte vërtit një fjallë shumë qëlluar e ti. Pse këto mbeturina? Tash janë për shemëll kontinjerët, vini morën, pse këto mbeturina? Mirë po, qashtja tjetër brengusë, se është i lumit. Si është e mundur me dekodat tona banorët e këtij vendi të marrin këso avullime të materjeve kimike, kimikote, që janë jashtëzakonisht rrezikshme për organet respiratore, po edhe për organet tjera. Si është e mundshëm me një vend banim një kanalizimi të qytetit? Unë e prita me kënaqësi lajmin nga strukturat komunale që po ka fillu aktiviteti i projekti për me pastru. Mirë po tash kam dëgjuar dhe jam shumë indinjuar, e shqetësuar, pse është ndërprerë ky aktivitet. Kërkoj falje nëse nuk është e vërtet, po unë ashtu e kam, jo zyrtarisht, e kam dëgju se aktiviteti është ndërprerë për shkak do mos marveshjeve të kompanisë me komunën. Hallin e tyre për ujin e ndotur e shprehin edhe nxënësit e shkollës Visar Dodani. Stina Berisha, në emër të nxënësve, bën thirrje tek institucionet që ta bëjnë zgjidhjen e këtij problemi madhor. Ky lumë po u shkakton probleme banorëve të fshatit Varosh dhe Nikaten. Por ky lumë dikur ka qenë i pastër, ku banorët e fshatit kanë mundur të pastrojnë rrobat, madje ka qenë edhe mundësia e peshkimit, nga se ka pasur peshqit të cilët tani më kanë ngordhur. Me rastin e kësaj dite botërore të ujit, ne dëshirojmë që të bëjmë një apel të vogël të të gjithë bashkëmoshatarët tanë dhe të gjithë banorët e fshatit, që të mos hidhin mbeturina në lumë, mos të hidhin kafshë të ngordhura apo mobilje dhe rrobat të vjetura, nga se uji është bërë mjaft elmues, sa që po e rrezikon shëndetin tonë. Mësuesja Xhemile me nxënësit e saj e patën edhe një porosi për kryetarin e komunës. Dashëm ta përgatisëm një dhuratë, thojza. Mirë për na u duk pak si e pa drejt vetëm me këto me vepru ashto, pasi që me të tjerët s'kemi vepru. Deshtëm të marim ujnë nga lumi, si parfum në thojza, edhe në ta monë për hirtë fëmijëve, në ta monë se qëfar uji, qëfar elemente kimike avullohën në ajrë dhe thithin këta fëmijë të ajrë, ose shtozët që pinë këto edhe i prejnë e i honë si ushqem, deshtu me i qunë komunë për e lamë për tjetër herë, te ekologu i komunës edhe te kryetari i komunës. Fëmijët e Varoshit, bashkë me mësuesën e tyre, u zotuan për vazhdimin e aktiviteteve të tyre, për sensibilizimin dhe vëdijsimin e të gjithve, deri në zgjidhjen e problemit të kanalizimit që derdhet në lumin i cili përshkon vendbanimin e tyre.